qatë profesion e kanë, janë mundu me më bu matë mirët, edhe qatë qajo ka kriju profesionista. Shumë e vërtet. Kritika ma e shpesht që ja jepni ju dy njëni tjetrit, po më interesan. Që me Miloti po filloj. Qysh be bove, sa petë ke pia? Unë nuk për thamë të kundë, dhe me thonë që është bebabës kërës për përnë. Hajde që e pelosë të si kritikë, po... E po për ditë lindja, diçka bila, e thënë këtë regullin e pijës... E thejve najve shkjo bënë të modhe... Unë e kumë qëfë një egzageru pak, ja, që stash e pacëm një shoku martu, edhe e ka pi... Do këtë e ka pi gjysë gote, mos ga bërë. Gjysë gote? Jo, kritika më përgjithsi, unë e Miloti kritikohemi, edhe unë i marë kritikat me shumë sportivitet, edhe unë e kom qef me pas shëzni edhe shokë që të kritikojnë, se unë e menoj që kritika është si mjeti cili ndimon për me jetës për para, asë njerë nuk e marë me negativitet, asë me irë, po mendoj me energjit keqe, edhe pse jo, Miloti din me të kritiku edhe për detajet ma të vogla. Për naj këmish, për naj sen, kjo në gjyrë me këto s'po shkanë, unë apet i bëj që shdu, po këtë kritikë. A i pranon edhe Miloti me sportivitet? Edhe Miloti, në qëta aspekt, unë kjo u kunë ma, si me thonë, unë nuk jem kunë shumë tip kritikus, po mas ne i nëse ka nevoj po, ko pas kohë po. Ama në përgjithsi, une i kum pranu ma shumë, pe pranej që i kum pranu ma shumë, se thjesht kjo përshamull për garderoba, përse anë Miloti është strek detajist. Une jam ma i relaxu, musmanin, une e veshik, ne ma i dhejlë gjadhe që una dalë. Kjo pa i kombinu, pa i bo, ashtë, pa i bo, a vëdhen? E me pumbi thonë ti, s'ko ke vesh mirë, s'ko ke kombinu mirë. Jasë gëtëzemi thonë se e di sa është i përkushtumë, kështë që... Nuk i përzina profesiona, si, nuk i përzina. Ama, që kjo është? Po, e me ngucë dhe herat ka ndonë, se e di që zgudzon kështu me të vërtet, po i thonë. Po, ja, më ngucë, Pile, përna mungojnë të shokë 2 vjetër që i kena pasë, tani, nga sekurit 2 vjetë, Ngucë është pak, po jo që është i treti me ardhë, luftë të 10 vjetë. Nami, aha, aha. Luftë. Na kena shështë një shumë përbashtë dhe kemë shumë përbashtë, gjatë mundë një në dhe dikush. Mas në i krijohet ajo energjia e hajgare, se e zëtë hajgare. Po dhe të ngucë një tjetërin. Po ngucë e minon stop kritikuam. A di qysh, qëre, unë mendoj që kritika duhet pak me posë edhe një pak humor. A di në kritika në gudzën me qenë kritik një 15 minuta mi full shokut, me buë dhe keqë të ashtim për që ato që se ka mirë. Do të me ditë me gjithë dhe mënyrën është ta... Pak të buhajgore, ndërko një kritikë, edhe mirë po ti, tash e din që e ki shok edhe merë qatë kritikë, edhe merë seriosishtë, nuk e din që s'po ta banë, si me thonë, me hile, se ane. Për gjithësi kritikuam e, dhe në menoj që kritika në ka një mu. Oke. Realisht, nuk o që i marim edhe shumë kështu, nuk o që kemi që fort me na kritiku, e kemi një farë një farë. Kështu, si marim fort me sportivitet, sa do që ta do në të mirën e krejt, po e se ti pëse në shta. Dikur mësosh edhe fillon edhe kritikat me elaboru ndryshë. I merë ma ndryshë, me kohën të me thonë, që s'ka me kohën. Po dhe, po ka edhe kritika për njerëzve për gjithë fuj, po thamu në kritikat e Miljotit edhe njerëzve që ju besan, që ato po mendoj që janë kritikat mirë filta. Mi marë, se tash gjaj dytit kritikan, mi janë njësë barashtë, zhut me dalë për shpizë. Po, mu po më interesan, a keni të një ritual ose zakon